Mirëserdhet në ditën e parë të shkollës. Qoftë ky një rrugëtim i suksesshëm. Në një atmosferë festive, në praninë e prindërve, nxënësve e stafit pedagogjik, The British School of Kosova nisi sot vitin e ri shkollor 2023-2024. Një emocion më ndryshe kishin nxënësit e klasës së parë, që sot nisën rrugëtimin e mësim nxënjes. Sot kom ardhë sa kostim kom. Edhe shkolla edhe shokët e shoqet krejtë më kanë pëlqyer. Shumë mirë kom qenë. Ndërsa, prindrit u shprehën të kënaqur me atë që ofron The British School of Kosova për fëmijët e tyre. Ne kemi sjellë në këtë shkollë duke besuar në cilësinë dhe profesionalizmin e kësaj shkolle, për çka uroj sigurisht që të arrijnë objektivat të cilat na janë paraqitur, sepse ne si prindër kërkojmë që në të ardhmen fëmijët tonë të marrin cilësinë e duhur për çka janë këtu. Pavarësisht në të njëjtën shkollë ka qenë edhe në parashkollor, po gjithsesi emocionet e fillimit të klasës parë janë krejt të veçanta, kështu që po ndihemi shumë të emocionuar edhe ne, ndoshta më shumë se sa vajza. Mësimdhënësit më pritën fëmijët me urimet më të mira. I urojnë nxënësve, të gjithë nxënësve që fillojnë sot klasën e parë, duke uruar shumë suksese, rrugëtim të mbarë edhe shkëlqefshin si yjet. Duke uruar nxënësit e mësimdhënësit, drejtori i shkollës Lulzim Tytyngjiu tha se do të nxit shkaftësitë e talentet e nxënësve. Ju falenderoj për besimin tuaj që keni zgjedhur shkollën tonë për fëmijët tuaj. Si drejtuesi i shkollës e si prind, kërkoj nga ju përkrahje në aspektin e interesimit, angazhimit, përkrahjes dhe zemërgjërsisë. Ndonëse, sot ishte dita e parë mësimit dhe interesimi prindërve për regjistrimin e fëmijëve në The British School of Kosova vazhdon të jetë i madh, menaxhmenti i shkollës njofton se një gjë të tillë mund ta bëjnë edhe gjatë ditëve në vijim.